Saedon, Saedon, ti nuk e ma gjinon. Ma do shpirti, ma do trupi, ma do, trupi, ma do shpirti, ashte mir. Ajo zemrën ma kputi, ajo zemrën ma kputi, ajo më mbyti. Sa shume deshta o shoku im, i trego gjithat, ashte lumtur me ata që jetën pekalon. Zemra sa, sa e don, sa e don, ti nuk e ma gjinon. Ma do shpirti, ma do trupi, ashte mir. Aja zemrën ma futi, ajo më mbi. Bravo, bravo. Bravo, Toza! O qa me bo e du me zemër, kjo dashnia nuk është veç një mër. Qa me bo e shoqnim, kalli flak, kjo dashni. O ju shok, jam batok, ta dashnis po marok. Nuk po muj, nko me nejt, kjo dashni jam lujti me. Jam lujti me. O qa me bo e du me zemër. Kjo dashnia nuk është veç një mër. Qa me bo e shoshni. Is nuk pa muj. O ju shok, jam batok, pa dashni kërkum s'po marok. Bravo! E shumë i mirë. A bonani? Tal, bio krasniqi. Vishëm u kur qët më shohi gjithë qyteti. Por unë e ti që edhe kokën. Ti e lem për mu, majt as jat as halakate. Oj dashnimja i me përngëllemisione. U, po, ama këta i dinë që nuk jam këntare, kështë që zbë. Se ti ke dhe shkoj, amë ndonë dhe se shpirti ma do. Kërri të ashti, kërri. Magi, që e të bëjët? Pas gjërëm. Se qa më... Albios, ne do të bëjmë një bashkëpunim bashkë njërë që ta këndojmë, një tekst kemi... Po ti nuk i di këngë, që këngë është di? Përfundoje, përfundoje. Po jo, jo, e kam përfinduun me Albiosi, me këngë me fundit. Po duesh mi thonë me misionit. Na, edhe të dashur miq, dhe di sekonda dhe njerë. 3, 2, 1, Regina. Oke, 5, 4, 3, 2, 1. Edhe kështu të dashur miq, po e mbyllim me misionin për sonte, po e mbyllim me Albiosin. Kishim një, mu të them, me plot kuptimin e fjallës që ka qenë një nga personajët më interesante që u kam ftuar ndër njërë emisionin tim. Më pozitivi dhe më i mirim, falem deri shumë. Albios, ishte shumë kënaqësi që të ki kisha në programin tim. Falem deri të dhe ime kënaqësi, e ime shumë. Je shumë e mirë. Edhe të mi presë për sërin programin tim. Bashkë, bashkë për mbyllin për sot, publik, edhe bashkë mirë pafshim, gjojmë i nesër. Albios, unë bëllë, po, Regina, oke. Dhe të me bo, dhe të me ndreqë një këngë një të tëmë. Qa këngë e dhjetë tim? Ti të regojt gjitha, ha? Ha, dashët që të të këndonë, dashët. Po ti si di këngë që unë dhjetë. Hajtë qëfarën, ja, thuj një. Nuk e dhjetë. Hajtë, ata pëse, po më qërtoj. Se? Po më qërtoj. Po se është ne e këshu, në interesantë. Ata. O e paska. Aha, qëtu e paska jeta. Gjitet kona. Ma e fort se guguri. Nesër prama. Nëse baba. Baba të përcel. Me dur dheta. Të përcel. Moj bit e buri. Të përcel. Me amanet të përcet, me adet, e talohet, amanet. Mos e haro kubën, kur për jet, e kujtoj ditën kur ke arë në jet, ma beso, se si kalum dojnë. Po të martoj, vijana në zë. Jo, jo, ato djeti.
Ma do trupi, ma do shpirti, si fillon? Po ti që i ha... Ok, hajde, fillim. 3, 2, 1, filloj. Po ti që... Një fjalli ti, një fjalli unë. Ta shofim si t'inglun, pas ta e shofim. Po ti që i halet... E po të pyst i o shoku im... A i ke pa... A është e bukur, si qka... Jo, më mjetë ta filloj unë, se sigur... Po ti që i halet të pyst i o shoku im, i bje sigur për i kënd ti dhe ti këndo shoku ta, ti jo unë.